Mes të Klan Kosovës për shëndetje. Kjo është emisioni Majri edhe kjo është studio e Kosova Today. Për shëndetje të ndëruar shikues, kjo është emisioni Majri në skemën programore të Klan Kosovës, ku për çdo ditë të javës, nga e hëna deri të premten, nga ora 12:30, do t'jeni në shoqërinë time, Jehona Bajrami Gashi dhe kolegu tim, Kron Sadiku. Bashkë me ne, normalisht në këtë studio gjigante që kemi, do t'jeni edhe panelistët e tëftuarit në studio me të cilë do të diskutojmë temat të ndryshme. Do t'ket debat, roz, sport edhe gjithçka tjetër, po mbi të gjitha aktualitetet e përmbledhura në të njëjtin vend. Do të provojmë që të cilëim sa më shumë debat, sa më shumë trajtim të temave të cilat karakterizojnë vendin tonë, por jo vetëm Kosovën. Do të jemi gjithandej, do të jemi edhe në rajon, në Maqedoninë, Maltëzi, e Shqipëri, kudo që ka shqiptar e ka ngjarje. Shqiptar jemi kudo. Kjo është edhe logo apo slogani emisionit tonë, andaj pa humbur kohë, do të fillojmë të diskutojmë ato tema për të cilat jemi mbledhur sot këtu bashkë me Jehonën. Në fakt, për fat të keq, emisionin e sotëm do e nisim me një ngjarje tragjike e cila ndodhi verën e kaluar. Fillimisht ju ftoj që bashkë të ndjekim një insert për të kuptuar se për çfarë bëhet fjalë. Erdhi të festonte martesën e vllajit të dashurit, por përfundoi viktime dhunës nga i dashuri i saj, i cili dyshohet se për shkak të xhelozisë shkoi në ekstremitet, duke hedhur nga balkoni hotelit ku po qëndronin së bashku. Maria Clara, 27 vjeçare argentinase, në mënyrë mizore u vra nga i dashuri i saj Endrit Nika në fushë Kosovë në fillim gushtin e vitit 2023. Prindërit e 27 vjeçares nga Argentina kanë dilema nëse drejtësia do të bëj punën e saj. A do të jetë edhe ky, një rast ku ajo do të dështoj. Kjo ishte pra në pika të shkurta ajo që ndodhi me vajzën argentinase, vajzën e re e cila humbi tragjikisht jetën këtu në fushë Kosovë, në një hotel. Për të diskutuar me këtë, për këtë çështje kemi dy të ftuar, në fakt të ftuarit e parë, me cilët uroj që ta lëni këmbën e parë. Fillimisht nga Arjeti i Grave të Kosovës, Besarta Breznica. Përshëndetje, mirëserdhet. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ndërkohë nga Betimi për drejtësi, Flamur Kabashi. Përshëndetje, mirëserdhet. Përshëndetje edhe juve, faleminderit për ftesën. Po e nisim fillimisht me ju, Flamur. Ju keni përcjell këtë ngjarje. Na thoni një pika të shkurta, cili është pamja jote rreth ecurisë së çështjes deri tash. Ku jemi? Atëherë, siç e thatë edhe ju, do thotë në muajin gusht të vitit të kaluar ndodhi rasti cilën e sqaruat edhe ju në një rast mjaft rëndec për shoqërinë tonë. Procesi tash për tash është ende në fazën e hetimeve, në fazën e grumbullimit të provave dhe dëshmive, qofshin ato materiale ose personale të dëshmitarëve, dhe për momentin procesi po vjen, do thot, në grumbullimin e këtyre provave në prokurorinë themelore në Prishtinë. Duhet potencuar dhe duhet thënë që prokuroria themelore në Prishtinë do thot kanë ndërmarrë veprime sa i përket grumbullimit të provave materiale dhe personale, duke filluar, do thot, duke veçuar këtu edhe disa, domethënë, raporte ekzaminuese të cilat është dashur të kryejnë edhe jashtë shtetit të Kosovës në Maqedoni. Për momentin e dim që është dërguar kërkesa në Maqedoni veriore për të bërë një raport ekzaminues. Nuk kemi informata sa kanë pranuar atë raport nga shteti Maqedonisë. Një pjesë e këtij raporti ekzaminues është bërë edhe në Kosovë, dhe tash për tash do thot e dim që edhe i pandehurin në këtë rastin dritë është marrë në pytje në cilësinë të dyshuarit për veprën penale vrasje e rënd, dhe këto janë tash për tash të dhënat të cilat i gëzojmë. Duhet sqaruar dhe duhet potencuar që ky rast, do thotë,
si që e potencut edhe jo që ishte një rast mjaft i ndishëm, është në fazën e hetimeve. Dhe procesi i hetimeve është një fazë sensitive apo e ndishme, e cila nënkupton që çdo deklarim jashtë asaj që lejohet mund edhe të prish procesin hetimor në këtë rast. Gjithmonë do të mundohem që deklaroj brenda kornizave të cilat nuk do ta dëmtojnë procesin hetimor. Po ashtu po potencoj që nga ajo që kemi informat, sepse ne në kuadër të IKD-s, Institutit Kosovës për Drejtësi, Betimin për Drejtësi, qendra jonë për ndihmë juridike falas përfaqëson palën e viktimës në këtë rast, do thotë kemi palën e viktimës përfaqësojmë në këtë rast, të njëjtës palë dhe i kemi angazhuar një avokat sipas kërkesës së tyre dhe tash për tash do thotë kemi edhe informatën që prokuroria është duke kërkuar edhe të dhëna sa i përket personalitetit të dyshuarit. Do thot rreth ndritit që të dihet pak a shumë çfarë të kaluar e ka. Kjo këto dhëna janë duke u kërkuar. A dihet tash çfarë të kaluar ka pasur? Jo, nuk kemi dhëna, sepse po them ndosht sigurisht që prokuroria i ka në prokurori janë të deponuara tashmë këto të dhëna e kaluara e ndritit, por nuk mund të bëhen publike deri nuk e kemi në dorë aktin akuzues. Po potencoj edhe një herë, rasti ka ndodhur në gusht, ne jemi në Shkurt, konsiderojmë që edhe pse ndoshta kemi zëra që nuk është ngritur ende akt akuzë dhe proponohet nga dalë, më duhet të sqaroj që prokuroria nuk e ka vetëm një rast, ka edhe shumë raste të tjera, prokurorët janë të ngarkuar me lëndë të shumta dhe gjithsesi kjo periudhë e grumbullimit të provave materiale dhe personale merr kohë. Raporti të cilët të dërguar dhe janë shtetit plus kjo merr kohë edhe ekstra sa i përket përpilimit në fund të aktit akuzues. Pra, duhet të sqaruar nuk kemi ende akt akuz ndaj ndritit. Ne kemi normalisht një lloj dinamike të ngjarës përmes rrëfimit të prindve të zonës argentinase, por cilat janë ato që mund të na thoni ju në lidhje me dinamikat e zhvillimit të kësaj ngjarje? Po, do thot si që thashun, për momentin rasti është në prokurori, nuk kemi ende akt akuz që ngarkon ndritin për veprimet cilat pretendohet se janë marrë, kemi grumbullime të provave materiale dhe personale dhe presim që muajve në vijim ndoshta të dorëzohet akt akuza, por duhet të shohim që prokuroria është në atë afatin e saj ligjor deri në ngritjen e akt akuzës. Kemi dhe raste të tjera të cilat kanë marrë kohë ndoshta më shumë se një vit deri në ngritjet e akt akuzës. Po, në fakt po, është e vërtetë që është në afatin ligjor të saj, po zakonisht kur bëhet fjalë për raste të ndihshme, e sidomos në rastet kur gratë sulmohen, padyshim rreti grave të Kosovës është një zë i fuqishëm në këto raste, por në këto raste sikur shpejtohen proceset për shkak të presionit. Besarta, si e keni pa ju këtë zhvillim, këtë ngjarje dhe a mendoni që mjaftueshëm është tematizuar kjo çështje pikërisht rasti i Argentinës në Kosovë? Jo vetëm rasti i Argentinës, po institucionet obligohen që të trajtojnë me prioritet të gjitha rastet e dhunës në familje, gjithsesi edhe rastet e femicidit. Kosova është nënshkruese konvencës së Stambollit e ka në kushtetutën e saj, dhe me të gjitha ligjet kanë ndryshuar edhe janë duke u avancuar për të qenë në përputhje me konvencën e Stambollit. Kështu që pavarësisht që institucionet kanë raste të shumta, pavarësisht që institucionet ndoshta jo të gjitha janë të profilizuar për me punu me raste të dhunës në familje dhe me raste të femicidit, prapse prap institucionet obligohen që të trajtojnë me seriozitet dhe të japin përparësi të gjitha rasteve të dhunës në familje dhe rasteve të femicidit. A e shihni që i kanë dhënë përparësi në këtë rast? Gjatë punës së rjetit të grave të Kosovës në teren, na e shohim që rastet e dhunës në familje trajtohen me një seriozitet më të madh dhe ju jepet përparësi rasteve të dhunës në familje. Vlen të theksohet që viktimat të dhunës në familje gjithmonë marrin urdhrin për mbrojtje brenda një afati shumë të shkurt kohor, nëse gjykata është duke punu. Mirë po kur ndalemi të rastit të femicidit, prapë se prapë ngecem. Kjo nuk është vetëm të rasti argentinasës, por është edhe të gjitha rastet që gratë kanë psu me vrasje në Kosovë. Ndoshta një prej rasteve që u trajtu ma së shpejti nga institucionet, ka qenë rasti i Marigonës Osmani në Ferizaj. Ndoshta kjo ka qenë për shkak të ndjeshmërisë së rastit,
edhe për shkak që institucionet e kanë pas shumë të lehtë çasje në prova. Për shkak që çasja e provave ka qenë e gatshme për institucionet edhe veç e kanë marrë dhe e kanë trajtu lëndën tutje. Ndoshta kjo edhe ka qenë një gjeturi e prokurorit të rastit, mirë po mundemi të themi që rasti Marigona Osmandit është trajtu në një kohë rekord prej të gjitha rasteve të femicidit. Kurse kur flasim për rastet e tjera, gjithmonë marrin kohë për shkak që institucionet e kanë shumë të vështirë me ardhur deri te informata, deri te prova, edhe deri te grumbullimi i gjitha aty në provave. Përveç kësaj vlen cekët që shumica e vrasjeve të grave ka ndodhur edhe në ambiente publike, edhe Kosova nuk është që ka kamera në gjitha ambientet publike ku mundet me u dëshmu në gjatë. A ka pas hoteli ku është kryer ky akt kriminal në një kamerë, a din diçka? Nga ajo çka e posedojnë, domethënë se informata është që nuk është se kanë sqaru që ka pas kamera. Thotë, kjo ndoshta edhe mund tjetë arsye sepse povënohet, do thotë, povënohet kushtimisht, sepse ne thamë jemi brenda afatit, si prokuroria është brenda afatit saj ligjor, ndoshta kjo mund tjetë edhe arsyeja që nuk ka kamera, informatën nuk i kemi të sigurt a ka apo nuk ka. Thotë, por, nga jo që a kemi informata është që thjesht ka ndodhë zënka midis qiftit, në një moment të caktun i dyshuar i pretendon si pas ti që nuk e ka shty për ta hedhur nga dritarja, por për shkak konfliktit thjesht ka dashur të largoj nga vetja, e njëta është rrotullisur si që pretendon ai dhe ka ro nga pjesa e dritarës. Më thënë, këto janë pretendimet cilat tash për tash i kemi të njohura, sepse po them, procesi është në fazën e hetimit. Do të respektojmë atë pjesë. Duke qenë se po bëhet fjalë për dy persona me në shtetësi jo kosovare, sa e pengon kjo, apo më mirë më thonë, sa ndikon kjo në mbarvajtjen e procesit, edhe a futen këto dhe organet legjislatuese të shteteve përkatëse? Pra, ne viktimën, do më thonë, si që kemi mujtë me kuptu, e kemi nga shtetas e Argentinës, ndërka që e ndritin po ashtu dhe shtetas të Zvicrës. Ne e dim që Argentina nuk e nje Kosovën si shtetë, dhe normalisht që kjo krijon pengesa, por kemi informat që Prokuroria Themelore në Prishtinë ka kërkuar bashkëpunim juridik ndërkombëtar me shtetin e Zvicrës që të marrë informata dhe dhe në lidhje me ndritin. Do më thënë të sho të kaluar në ti për post në Kosovë sa ka jetuar dhe sa ka qenë, të sho dhe të kaluar në ti në Zvicrës farsi dhe si po vepran. Dhe normalisht këto ndikojnë në shtyrën e afatit për ngritje të akt akuzës dhe fillimin e procesit gjyqësor që e presin gjithë. Këto ndikojnë gjitha, sepse dërgimi i një kërkese për bashkëpunim juridik ndërkombëtar dhe kthimi i përgjigjes ka afate brenda për brenda vetës. Kështu që normalisht ndikojnë këto në atjetër. Në fakt, dy prindrit e Maria Klarës kam folur për herë të parë për një media kosovare, në fakt për emisionin Kosova Today, dhe unë juftoj që në vazhdim të ndjekim një insert nga intervista që kemi zhvilluar me ta. Dhe këtë e sërish në studio. Nadie puede cuantificar la pérdida de un hijo, no. Asgjë nuk mund ta mas humbjen, sidomos të fëmijës. Këta muaj të fundit për ne e kanë qenë shumë të vështirë, sidomos për shkak të mënyrës si e kuptuam për humbjen e vajzës sonë të vetme. Ne e mësuam këtë përmes një shoqje të saj, e cila më kontaktoi mua përmes rrjeteve sociale dhe na tha: "Nuk jam e sigurt çka ka ndodhur, por më pyeti se kur ka folur të fundon herë me Maria Klarën, sepse ka hasur në një artikull të një media zvicrane. Në të thuhej që një shtetas Argentinas 27 vjeçar, pas specifikuar gjinin, ka vdekur. Kjo ishte mënyra se si e kuptuam. Fillimisht ishim në gjendje muhimi, sepse nuk mund të besonim që ishte fëmija jonë. Kjo që e mënyra si e kuptuam dhe na bëri më të vështirë gjithçka. Maria Clara se va de la Argentina con un montón de proyectos y de sueños. Maria Clara la Argentinën e mbushur me projekte dhe ëndra. Ishte studente paralelisht në dy fusha, juridik dhe gjuhë angleze. Ishte studente perfekte në dy kurset dhe u zhvendos në Barcelonë për eksperienca të reja. Aty studionte, punonte dhe ishte përfshirë në sport. Kërkonte punë në Barcelonë dhe aty e takoi atë person.
Ishte shumë e lumtur në Barcelonë sepse kishte bërë miq shumë të mirë nga Amerika Latine që e bënin të ndiej që përkiste aty, shkaku i rrethit të madh që krijoi. Clarita era una persona muy sociable. Era muy amiguera, como somos acá. Maria Clara ishte shumë person social. Kishte shumë miq dhe shoqëroi me lehtësi. Ishte shumë e lumtur që mund të udhëtonte shumë dhe të vizitonte shtetet evropiane. Greqi, Itali, Vatikan, ishte shumë e lumtur. Çka dim ne është që në janar e takoi atë person dhe pas atij takimi ai fluturonte shpesh nga Zvicra që ta takonte Maria Clarën. Filluan vizitat. Maria Clara punonte disa punë njëkohësisht. Ishte kamariere, punonte për një kompani sigurimesh dhe disa punë të tjera përfshirë call center. Kjo ja pamundsonte në atë periudhë Marias që të udhëtonte shumë, prandaj i duaj atij që ta bënte këtë gjë. Aty nisën problemet për punën që Nika kishte në Zvicër. Ata ishin shumë të dashuruar në fillim të lidhjes dhe në një pik a i propozoi që të zhvendosej në Zvicër, në mënyrë që të ndali i rutina e fluturimeve të shpeshta nga Zvicra drejt Spanjës. Mirë, atëherë ndoqëm kështu një pjesë të parë të intervistës që kemi zhvilluar me prindrit e Maria Clarës. Besarta duat flas pak, e përmendëm në pikat shkurta rastin e Marigona Osmanit, e cila me të vërtet po qetronditi opinionin, por gjithashtu nxiti një reagim shumë të madh gjithë njerëzve, qoftë nga organizatat që merren me çështjet e grave, femicidin, por edhe njerëzve të thjeshtë gazetarë gjithatë. Mendon që ka pasur një mungesë interesimi në rastin e Maria Clarës, nëse nxjerrim në paralele me rastet lokale? Duket sikur nuk ka qenë shumë i pranishëm në media si çështje. Nuk mundemi me thonë që ka pas mungesë të reagimit publik, qoftë prej organizatave, qoftë prej mediave apo qoftë edhe prej qytetarëve të thjeshtë. Padyshim që rasti Maria Clarës është kogja i ndryshëm prej rastit e Marigona Osmanit, prej detajeve që na i dim prej dy rasteve janë tejet shumë janë të ndryshëm. Kështu që padyshim nuk mundemi me prit as reagimin e njëjtë as prej mediave, as prej qytetarëve, as prej organizatave. Ka organizata të shumta të cilat kanë reaguar edhe për rastin e Maria Clarës, një prej tyre është edhe Rieti Gravet se cila ka kërku hetem serios, hetem të shpejt edhe me orderit të vendimi final se që ka ndodhë me rastin. Mirë po, kur ndalemi të raportimi medjave, vlen të theksohet që gjitha mediat ju japin ko rastëve të femicidit dhe vrasive të grave 24 orë. Do me thonë, qa që është rëndësia që ju kushtohet vrasive të grave në Kosovë, nga ana e medjave. Tutje kalojmë në rastet të tjera të cilat ma nuk janë edhe aq interesante për publikun edhe nuk janë të klikushme. Është rasti i fundit i Liridona Ademaj, nëse se ga bëjmë bjavën, po Liridona Ademaj, e cila është bërë më e madhe në media, për shkak të mënyrës e që shka ndodhë rasti dhe për shkak që hetimet kanë marrë pak kohë dhe për shkak të epilogu që e ka marrë në ngjarje. Mirë po, të gjitha rastet e dhunës në familje dhe të gjitha rastet e femicidit trajtohen nga... Po duhet ndërpres vetëm pak tu, pse ndodhë kjo? Dhe që se këtë kemi edhe gazetar, pse ndodhë që disa raste janë më interesante për media dhe disa tjera jo? Shikoni, unë konsideroj që në rastin konkret, po flasim për rastin konkret, nuk mendoj që ka pas interesim të pakt nga ana medjave apo nga ana e shtetit. Unë konsideroj që rasti, vetë fakti që jemi këtu sot dhe po diskutojmë, në kupton që jemi duke i kushtuar rëndësi. Por, a mendojnë se ka plot raste tjera të cilat kalojnë pa u diskutuar fare në media dhe para agimi fare? Jo, nuk konsideroj që ka kësi raste, sepse... edhe gjithmonë sepse ne jemi si Instituti i Kosovës për drejtësi, Betimi për drejtësi, jemi me fokus monitorimin e gjykatave dhe e shohum që pa marrë parasysh rasti a merr jehon mediatik apo jo, ai trajtohet nga ana prokurorisë. A ka edhe drejtësi selektive konform edhe trajtimeve mediatike dhe publike të rasteve sipas jush?
nuk do duhet të kishte dhe nuk besoj që ka drejtësi selektive në rastet kur kemi rastet caktune ku ka një hon më shumë mediatike. Kisha dashur me ndërlidh, kisha dashur me shtu që pa dyshim që presioni që bëhet prej medjave, prej organizatave të shoqërisë civile dhe prej qytetarëve, pa dyshim që ndikon në vendimin final dhe pa dyshim që ndikon edhe në institucionet që ato të trajtojnë më me prioritet rastet e femicidit edhe të dhunës në familje dhe pa dyshim që i vëjmë para përgjegjësisë që të respektojnë decidivisht kodin penal të Republikës së Kosovës edhe ligjet e tjera dhe të trajtojnë rastet e femicidit ashtu se siç do duhet. Në raste të ndryshme nëse nuk do të ishte presioni i njëjtë mediatik edhe prej shoqërisë civile, nuk mendoj që ishin trajtuar njësoj prej institucioneve kompetente. Na kemi raste të shumta që burrat kanë vrarë gratë madje bashkë me fëmijë edhe janë dënuar me disa vite shumë të shkurta. Prej reagimit të shoqërisë civile edhe prej raportimit të një pasnjëshëm të mediave, rasti ka shku në rigjykim edhe dënimi është rritë. Kështu që duke i marë parasysh këtë rasti, pa dyshim që mundohi me thonë që presioni i mediave dhe i shoqërisë civile ndikon që rastet të trajtohen më me seriozitet dhe të marrin dënimin e mirë. A ka për shembull një afat kohor caktuar i cili shkon si pasojë procedurave që ndërmerren deri në verdiktin final? Tash, dhe më thonë, këtu deri në ngritjen e akt akuzës, 2 vjet e deri në 2 vjet e 6 muaj ka afat prokurori i shtetit që të ngresë akt akuzën. Më thonë, deri në 2 vjet, 2 vjet e 6 muaj mund të grumbulloj fakte e prova. Mësë është pak e gjatë kjo ku? Jo, për kontrazisht, sepse shikoni, gjithmonë proceset gjithësore kanë dëshmu që akt akuzat cilat kanë marë pak ma shumë ko, dhe në ngritje, por që kur është shumë në shqyrtim gjytësor, në shqyrtim fillestar dhe gjytësor, kanë dalë të jenë më produktive. Sësa ato rastet kur është ngritë akt akuza ndoshta brenda 4-5 muajsh ose për një periudhë më shkurt, sepse këtu mundësitë për gabime janë milimetrike. Nëse djenë njerë kryrësit të veprave, pse duhet zgjatur këtë që është i ka të shumë? Sepse nuk... Në rastin e Maria Klara se dim kush është autori vrasë, sepse duhet zgjatur ka të shumë? Sepse duhet zbuluar motivi. Për gjykatën dhe prokurorinë është rëndësishme motivi. Në të dihet motivi i cili do të ndikojë pastaj në caktimin e dënimit. Si rjeti grave, a është një të domosdoshme krijimin e një infrastrukture ligjore që të merren hapa sa më shpejt lidhur me ngritjen e akt akuzave? Ço thash, ndërmarrën një hap. Kosova është shumë e pasur me infrastrukturë ligjore. Domethënë Kosova e ka konventën e Stambollit, gjitha ligjet janë ndryshuar konform konventës së Stambollit duke përfshirë gjitha format e dhunës edhe përgjegjësitë të qarta për secilin institucion. Ajo se çka ne dështojmë është praktika. Vlen të theksohet që Kosova është një shtet patriarkal me mendësi patriarkale. Dashtëm apo s'dashtëm edhe institucionet, edhe personat që punojnë në institucione na dalin nga kjo shoqëni me një mentalitet të tillë dhe me një prapavitë të tillë. Gjithashtu ulëmtimet e rjetit tregojnë që edhe në raste të shumta dhe institucionet arsyetojnë burrat për dhunën që ata e përdorin në familje dhe madje edhe për vrasjet e grave që ndodhen. Mbi të gjitha edhe monitorimi jone tregon këtë gjë sepse në raste të shumta dhunuesit pyeten se atë ka tradhtuar gruaja apo pse erdhi dhe Kështu që kur e kemi një mentalitet të tillë që e arsyeton dhunën edhe arsyeton vrasjen e grave për shkak të normave kulturore dhe patriarkale, padyshim që kemi më pas edhe probleme në zbatim të legjislacionit. Para se të bisedojmë më shumë rreth mentalitetit edhe burimit të këtyre ngjarjeve, i rikthehemi edhe një herë Maria Klarës dhe rrëfimit të prindëve të saj mbi ditët kritikëve, kritike gjithashtu edhe mbi komunikimet e tyre të fundit, edhe ku përfshihet edhe shndrimi i vajzës së saj, pra ndryshimet që ajo ka pasur prej momentit që është një orë edhe deri në momentin e fundit të jetës saj. You're muted. Bueno, en relación a cuando ella me plantea que ella estaba viendo si se iba a vivir o no a Suiza. Kur Maria Klara më tha që dua të zhvendosem në Zvicër, unë isha skeptike ndaj këtij zhvillimi. I thash që duhej të priste që ta njihte më mirë, sepse ishte lidhje e re dhe kjo nuk ishte ide e mirë. Maria këmkulte që ishte person shumë i mirë, i njihte familjen që donin të atakonin. Prindrit e ti që ishin emigrant në Zvicër donin të atakonin. Por unë insistoja që sa mund të njosh dikon që ke bariera gjusore me të. Maria fliste anglisht, por ai jo aq mirë. Komunikimi nuk ishte më i mirë i mundshëm. A i fliste gjermanisht, Maria jo. Isha i friksuar për vajzën time, si nën, kur fëmija është largë, ke frikë nëse nuk mund t'i rrish afër. Como que había echado un poco de raíces en Barcelona, a mí lo que me daba mucha tranquilidad es que ya
vivia con un grupo de mujeres. Maria Clara jetonte me gra latine, disa prej të cilave ishin nëna të martuara. Në Barcelonë ndihej sikur i përkiste atij vendi, ndihej mirë. Kur dëgjova që do të zhvendoset në Zvicër, i kontaktova shoqet për të pyetur nëse e njihnin dhe për të kuptuar se çka po ndodhte. Por, Clarita ishte vajzë rritur dhe vendosi vetë. Ai e mori dhe lanë Spanjën. Për 2 muaj, ajo jetoi me prindrit e ti, të gjithë bashkë. Ne ishim në kontakt të vazhdueshëm me Maria Clarën. Gjatë këtyre 2 muajve, unë insistoja për një videokall me prindrit e ti, sepse doja t'i njihja dhe të ndihesha më mirë për situatën. Insistoja dhe Maria më thoshte vazhdimisht, po, do të ndodhë kjo, fatkeqësisht nuk ndodhi asnjëherë. Arsye ishte diferenca kohore, puna, koha e kufizuar, prindrit e ti po ashtu punonin dhe gjoja ishte e vështirë të caktojmë një datë. Maria më thoshte që nëna e ti ishte shumë e ëmbël, kishin një problem të komunikonin për shkak të gjuhës, por për te i kësaj thoshte që gjithçka ishte në rregull. Çka më tërhoqi vëmendjen gjatë kohës së Maria Clarës në Zvicër ishin ndryshimet në pamjen e saj. Ajo kujdesej gjithmonë për veten, bënte sport, jetë të shëndetshme. Kur u zhvendos e vrejta që ndroi ngjyrën e flokëve nga bjonde në zeshkane, humbi shumë pesh. Gjatë disa videolidhjeve hetova rrath të zinë në sy. Nga videokall kaluam në telefonata. Asnjë informacion, por vetëm Maria Clarën që më thoshte se ka marrë malli dhe më pyeste kur do të shkoj për vizitë. Unë insistoja për videolidhje, Maria më thoshte po, kur ke kohë. I thoja që kam kohë, dua ta shoh partnerin. Asnjëherë nuk kam pasur kontakt. Kontakti vetëm ishte një video, por asnjëherë bisedë. Në atë video që pranova, ai më thoshte që na do shumë. Çka më shqetësonte shumë ishte xhelozia. Në një pikë kur Maria më tha që në market u vonua, ai u acarua. Ajo më tha sikur diçka që sharake, pa arsye për të qenë xheloz. Por ajo ishte shumë vajzë tërheqëse. I thash që xhelozia pa arsye nuk duhet të jetë normale. I thash të më tregoj nëse po ndodh diçka që të nisem dhe ta kthej në shtëpi. Më shqetësoi edhe fakti që ajo la punën. Ajo ka punuar gjithnjë në Argentinë, në Barcelonë, kjo sepse ai tha që nuk ka nevojë. Mund të punonte për të dy. Në Argentinë vajzat dhe gratë punojnë dhe nuk varen nga partneri. Kjo më shqetësoi shumë. A medida que ella iba llegando a Kosovo, ella me iba diciendo por dónde iba pasando, o sea, un diálogo obviamente mientras. Përgjatë rrugës për Kosovë ishim vazhdimisht në kontakt, kudo ku kishte internet. Maria Clara më tha që isha 10 minuta larg para se të hynte në Kosovë. Ne folëm me 29 korrik. E pyeta si ishte dasma, por më tha që ishte një fest para dasmës dhe jo aktualisht dasma. Po knaqej, kërcente. Kur ishte vogël kishte mësuar të kërcente kërcime arabe dhe bën shaka me këtë pjesë. Të nesër më pashtu komunikuam. Dhe më 31 korrik, i dërgova një video të qenit dhe nuk mora asnjëherë përgjigje. Më vonë, më dërgoj një meme në Instagram dhe ishte e fundit. El 31 fue la última vez que hablé, el primero yo sabía que era la boda. Me 29 korrek, më dërgoj një fotografi të fustanit. E vrejta që tatuazhi në krah, një trëndafil, ishte mbuluar me fustan. Mu duk e çuditshme që fshihte tatuazhin me fustan. Me një gusht duhej të ndodhte dasma. E dija që ishte data. Mendova që Maria është e zënë me përgatitjet dhe mu duk normale të mos merrja ndonjë mesazh ditë sepse supozova që ishte e zënë. Después de las intervenciones de las autoridades tanto de nuestro país. Ne kuptuam gjithçka përmes medias. Familja e tij nuk na kontaktoi asnjëherë. Në fillim kemi pasur komunikim të mirë me autoritetet në Kosovë, gjë për të cilën jemi shumë falendërues. Më vonë ne pranuam një mesazh, pastaj nga dikush që pretendonte që ishte familjari e ndritit. Por nuk e dim sigurt. Na u prezentua si agja i tij dhe na tha që i vinte keq për çka kishte ndodhur. Na tha që e kishte takuar, por se dim sigurt nëse ishte pjesë e familjes. Prindrit e ti, familja e ngushtë nuk na ka kontaktuar asnjëherë.
Planifikojmë të vizitojmë Kosovën. Prokurori na ka sqaruar që do të rikriohet ngjarja në skenën e krimit. Duam të jemi prezent aty dhe në gjykim. Rikriimi i ngjarjes do të ndodhë para gjyqit, andaj do të udhtojmë për të dyja. Ne jemi shumë aktiv në rrjetet sociale sa i përket çështjes për shkak se si Argentinas jemi shumë përkrahas dhe të lidhur me njëri tjetrin. Ka shumë Argentinas që duan të ndihmojmë që të mos harrohet kjo ngjarje. Duam të punojmë me drejtësinë dhe të ndihmojmë. Besojmë që prokurori do të bëjë më të mirën për të cilë drejtësinë, por jam shumë e informuar me çka ndodh në Kosovë. Kam lexuar shumë raporte për situatën në Kosovë sa i përket femicidit. Çka më shqetëson është që dënimet nuk janë mjaftueshëm të rrepta. Jam e shqetësuar. Dua që drejtësia të garantohet dhe të jem e informuar për këtë, për shkak të informacionit që kam marrë. Psikologjikamente estamos muy mal. Jam shumë i dobët në aspektin emocional, po kaloj një periudhë të vështirë. E kam të vështirë të mos qaj, por jemi të dy falënderues për të gjithë ata që po merren me vrasjen e vajzës sonë nga duart e personit që ajo e donte. Është shumë e vështirë për mua të shpreh çka ndjej, por dua dënimin më të lartë të mundshëm për personin që ka kryer veprën. Ishte pra ky një rrëfim mjaft i ndjeshëm i prindëve të Maria Klaras, të cilët në detaje na shpjeguan nga ndryshimet që kanë vrejtur te vajzat tyre, të paktën nga komunikimet virtuale. Pam aty një fragment ku thonin se vajzat tyre përpos që kishte humbur pesh, ajo tashmë kishte ndruar edhe pamjen e saj, duke shndruar nga një bjonde në një zeshkane për motivet, pothuajse nga ajo që pam dukeshin që janë motive xhelozie. Mendoni që mashkujt shqiptar janë xheloz? Besart. Mundemi me thonë, por nuk mundemi me arsye tu vrasin edhe dhunën që ndonë ndaj grave për shkak që burrat shqiptar janë xheloz. Ka edhe gra të cilat janë xheloze, mirë, por nuk vrasin edhe nuk abuzojnë burrat e tyne. Përveç kësaj, kisha dashur me u ndal pak më shumë te deklarata e prindërve që Maria Klara ka ndryshuar pamje, prej rasteve që rrjeti i grave të Kosovës përfaqëson edhe ju ndihmon në procedura gjyqësore. Vlen të theksohet që edhe në raste të vrasjeve gjithmonë familjar dalin me deklarata të tilla që vajza nuk ka qenë mirë, vajza ka qenë duke përjetuar dhunë, vajza ka qenë jo duke u trajtuar mirë prej partnerit të saj, mirë, po nuk e shohim një ndihmës nga familja e vajzës në fjalë që të flasin, që të kaloj tutje, të informoj vajzën e saj që ajo mundet me unda, që mundet me jetu e lirë dhe jo në martesë, sepse më mirë është me jetu e vetme sesa në një martesë abuzive. Dhe në asnjë moment, edhe kur gratë dojnë me marr vendimin për me unda nga një bashkëshort abuzues, dhunues, familja nuk i mbështet. Përveç kësaj, gratë jo nuk kanë qasje në prona, është një përqindje shumë e vogël e grave që kanë qasje në pasoni. Përveç kësaj, gratë vazhdojnë të jenë të nënpërfaqësuese në tregun e punës, dhe mbi gjitha, kur ndodh dhuna në familje, para se me ndodh dhuna në familje, ka ndodh dhuna ekonomike që i ka dobësu gratë në aspektin ekonomik, në mënyrë që ato me dalë me jetu të pavarura dhe të kemë fuqin e cila edhe ish dash në pas. Edhe mund themi që pak a shumë ka tipare, ka elemente femicidit. A ka femicid në Kosovë? Ajo që ka tha kolegja, do më thonë, e mbështes, sepse shikoni femicidi, do më thonë, si nocion dhe si dukuri, gjithsesi ka karakteristikat e veta dhe rrethonat cilat duhet ndikojnë që ta kemi dhe të themi se kemi prezent femicidin. Normalisht rastet si kur shtetas e Argentinës, Eliridonës e të tjera, japin të kuptojmë se mund të kemi dhe femicid në Kosovë, edhe pse dukuria si e till e femicidit gjithsesi ka kushte dhe rrethona më specifike dhe më të veçanta që të themi se kemi prezent femicid në Kosovë. Por sa ndikon trashëgimia pronësore që cekën marrët në femicid, duke marrë parasysh se shumica e grave detyrohen me jetu me dikon se nuk kanë ku shkojnë. Gjithsesi, këto janë rrethana të cilat bashkarisht ndikojnë ndoshta në paraqitjen e këtyre rasteve, ndodhive këtyre rasteve, e ndoshta edhe të vetë femicidit. Por, gjithsesi, duhet t'inkurajojmë, do më thonë, gjinin femrore, gjithsesi, t'i kërkoj të drejtat e veta, këtë ras po flasim për drejtat pronësore, t'i kërkoj të drejtat e saj pronësore, dhe ajo që ka tha kolegja e mbështes plotësisht, kur jeta bashkëshortore del në një nivel të padurushëm, zgjidhja më mirë është ndarja. Mirë, po këtu fatkeqësisht në Kosovë, në shoqërinë tonë bizotron, ndjenja që
ka një fëmi ose dy për shkak të fëmijëve të qëndroj dhe jo nuk domethënë aty pastaj automatikisht i krijon rrethana të reja të ardhmës, të cilat rrethana mund të çojnë deri në këto raste të vrasjes. Ua një pikpamje nga besuarta. Ka femicid në Kosovë? Kisha dashur të lemesh me ndërlidh me kolegun, kisha dashur të thonë që pavarësisht se na duhemi me fuqisu gratë dhe vajzat për me kërku trashëgimin, në të njëjtën kohë duhemi me punu edhe me burrat, me baballartë dhe me vllaznit e këtyn e grave dhe këtyn e burra, e këtyn e vajzave, që kur të bojnë darjen e pasurisë ti ke në konsiderat edhe gratë edhe vajzave si pjesë të familjes edhe kontribus të atyne rasteve. Përveç kësaj, gratë kur kanë fëmijë, presioni psiqik edhe emocional është më i madh për me u largu prej një familjes, për shkak që burrat e përdorin për shtetin që ata kanë, qoftë në institucione apo qoftë tek familja e të tjerëve dhe gratë ndjen më të dobta, gjithashtu edhe burrat kërcënojnë në forma të ndryshme që fëmijët kanë më i marr gjithmonë ata, edhe gratë janë më të dobta dhe për hir të fëmijëve jetojnë në një lidhje abuzive e cila padyshim që mundet me dërgu edhe deri në vrasje të grave. Por duke qenë se këta burra edukohen nga gratë, a mendoni se edhe gratë kanë gisht në situatën aktuale? Më me u kthy te femicidi mande i kthemi prapë. Mendoj që femicid ka në Kosovë, vetëm gjatë 10 viteve të fundit i kemi mbi 50 gratë që janë vrarë nga burrat, qoftë nga vllau, nga baba, nga kushërini, nga agja, nga kunati. Kjo e tregon mjaftueshëm se Kosova ka femicid. Ministria e Drejtisë vetëm se e ka bo me dije që shumë shpejt ka me u kriminalizu femicidi se një nen i veçanë në kodin penal të Republikës së Kosovës, për shkak që prapë se prapë vrasja grave nuk mundet vetëm të trajtohen me nenin si vrasja e rënd, mirë po duhet një nen specifik për femicidin në mënyrë që burrat vrasës të marrin dënimin e meritum. Se mora përgjigjen nga flamuri, ka film? Shikoni, tash të futet një kod në kod penal të Kosovës dhe një nen specifik që flet për vrasjen e rënd ndaj grave, unë konsideroj që nuk është e nevojshëm, sepse ne jemi dëshmitar të rastit Marigona Osmanit, që pa pas nevojë me qenë kod një definim i tillë juridik, i njëjti ka marrë dënimin meritor të themi ashtu deri tash për tash, edhe pse lënda është në apel me dënim burgim përjetshëm. Do thonë, nuk nënkupton vetëm norma, një norma ti kemi, duhet ti aplikojmë ato norma, ne kemi dhe raste kur kemi të vrarë dhe burra, por gjithsesi duhet ta sqarojmë dhe ta themi. Dukuria e vrasjes së grave është po shihet, domethënë, në viteve të fundit kemi pa raste më specifike të rritura, ka psuar një numër më të madh. Normalisht kjo mund të ndikojë në atë ndjenjen që kemi femicid në Kosovë, por unë jam i tharë i asaj që thjesht proceset konkrete të mirën, të akuzuarit, të dyshuarit të marrin dënimin meritor dhe çështjet femicid ka pushojnë pastaj. Nuk mendoj që femicidi është ndjenjë, është fakt me cilën ne përballemi çdo ditë, edhe çdo vit. Por nuk mund përgjigjen në pyetjen, a mendojnë se edhe gratë kanë gjesht në situatën aktuale të e marr parasysh se ne edukohemi nga gratë, shumica jonë. Nuk mund të themi që na edukohemi veç nga gratë, përveç grave me cilat na rritemi dhe me cilat na jetojmë, padyshim që në edukimin tonë luan një rol shumë të madh edhe shoqënia ku ne frymojmë. Edhe vlen të cekët që shoqënia të na është një shoqëni maskuliste, është një shoqëni e cila nuk i pranon burrat si burra që çojnë, burra që shprehin emocione. E kemi një shoqëni e cila gjithmonë kërkon që burra duhet të jenë të fortë. Përveç kësaj e thash edhe më herët që Kosova është një shoqëni patriarkale. Dashëm apo s'dashëm, edhe gratë edhe vajzat edukohen në këtë shoqëni, edukohen prej burrave, edhe dukohen edhe prej grave të tjera të cilat kanë parimin e dhunës një çështë si një mjet edukimi, edhe kanë parimin e dhunës si një mjet që është e arsyeshme kur burri rro grum për çështje kulturore dhe çështje të nderit. Kështu që dashëm apo s'dashëm na i kemi prezant këtë mendësi, edhe padyshim që kemi edhe gra, kemi gra të cilat janë edhe në institucione, sepse të kemi vetëm gra në shtëpi dhe në familje që nuk kanë ndonjë pushtet, nuk është shumë tragjike. Kemi gra të cilat punojnë në prokurori, kemi gra të cilat punojnë në polici, kemi gra të cilat punojnë në aspektin gjyqësor, të cilat e mbështesin mendësin patriarkale dhe të cilat e mbështesin dhunën kur ndodhë për çështje të nderit. Sa punohet në ndryshim në kësaj çështje? Nuk është se punohet mjaftueshëm, pavarësisht se janë marrë trajnime të shumta me persona të tillë, me institucione të ndryshme që të ndrohet kjo mendësi. Një grua edhe një burr mundet me pas mendësinë çfarë e ka në shtëpi të tij
pa problem, por jo në institucione në vendin ku punon. Aty ka rregulla, ka ligje, të cilat duhet të respektohen dhe duhet të punohet me profesionalë. Kisha dashur mund të lidh me kolegën, ne jemi dëshmitar që në këtë kohë të fundit, domethënë keni shumë me pa dhe nga raportimet e mediave, se si Shqipëria domethënë pretendon që tradhtin bashkëshortore. E, do ta kemi një emision tjetër veçantë pikërisht për këtë temë. Mësoni që kemi prapë. Faleminderit shumë për prezencën tuaj. Faleminderit edhe ju. Uroj fundvare, patjetër që do takohemi sërish për tema më të interesante. Faleminderit shumë për trajtimin e tyre temave. Ndruar shikues, ne në vazhdim do të sjellim një blok publicitar për të kthyer me blokun e dytë, e që është mjaft interesant.